Duhet nisë në mes të prillit që të mbaroj në 19 maj në qofë se nuk zgjidhet me raundet e para. A fati fundor. Fundori pra fundori. Fundor është 24 koriku. Kur ne 24 korik 24 korik. Duhet 6 ditë para me votë. Ka drejt të parlamentit të votoj. Ka drejt fundor për të marrë. Ka drejt po votoj. Lorenz, po voton dot parlamenti me çadrën poshtë edhe me gjysmën e parlamentit poshtë. Është tjetër histori, asgjë të ligj, çdo gjë me ligj. Un po të them. Dhe e dyta, një pyetje. Është shumë e poshtër, po duhet ta bëj Lorenz. Lorenz po flet si preçi tani me figurë letrare, po e kam një pyetje të poshtër. Meqenëse LSI-ja ka thënë që nuk ka zgjedhje pa opozitën. Po ai qëndron asaj tezës që s'ka dhe president pa opozitë. Unë besoj që do të qëndrojë. Po patjetër që do të qëndrojë. Por nuk e di sepse kam një besim të verbër edhe të. Ky besimi yt te LSI-ja është shumë jo ke LSI-ja, jo. Ai ke tek e kam besimin. I rezulton tek poezia. Vetëm tek kur ka njerëzit e mbrapa ja punjen. Kam. Përgjigja ime ka të bëjë me këtë blend që do të gjendet gjithmonë një mekanizëm, një filtr i fundit, po, një siguresë e fundme që do të digjet përpara se të shkarkohet, a? Të gjithë si shoqëri. Kështu pra e kishin thënë ambasadorët Blyshit. Pikrisht pra. Ai unë nuk kam qenë në këtë takim. Jo, asu s'kam qenë, po unë e besoj atë që. Dhe meqense përmendë emra pak më parë, blend, domethënë kush cilët mund të jenë presidentët. Preçi thot gjithmonë, ose nëse ka thënë emër konkret, ma thuaj konkret. Ose nëse nuk e ka thënë. Po, thuaj. E mendon ti. Ka vetëm një problem real për një burr preç. Ë? Kjo gjë që mendon ti, po jo për jo. Preç, problemi real. Thuaje, cili një burri është të mos ketë probleme me gratë. Dhe mua nuk më duket çudi që të kemi një grua president. E kam dëgjuar vazhdimisht këtë, po ka emër konkret kjo gruaja? Përderisa ne kemi kryeministër që kishte probleme me gratë, nuk kemi një grua që s'ka probleme me burra. Atëherë unë edhe një herë po ta rrithem. Problemi kryesor i një burri është të mos ketë probleme me gratë, ëh. O një burr po s'pati probleme me gratë, s'është burr. Le Lorenz po gjejmë dhe një grua konsensuale, se do ishte kulmi, Berat. Ai sa po të thash, Berat. Nëse shit drejtën autorit se kjo është tamam e jotjes. Nëse Berat, po. Besoj që këto do të zgjidhen paketë nëse zgjidhen. Është paketë, po. Pra, është një paketë me diskutim. 19 maj shpërndahet parlamenti detyrim ligjor. Po, edhe pra çadra zgjedhjet presidenti. Gjithë këto do të shkëton sepse nuk mund zgjidhet një krizë presidentit pa u zgjidhur kjo kriza që ka ngel këtu. Edhe Meta do ta bën të gabimin e madh jetësor nëse në këtë rast do ta anashkalon të opozitën, ai nuk e ka anashkaluar gjatë gjithë kohës, sepse Meta me drejtë din se mënyra vetëm me parandaluar Ramën është me balancuar me opozitën, sepse ndryshe ti smunesh me menaxhuar Ramën. Bëhet president Meta Berat? Jo, do të ishte gabim kardinali ti të bëj para zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve ka logjik. Po do të bëj para Ramën, po tash tani këtu hyn një tezë që po qarkullon rregullisht në Tiranën para politike, atë që është në kavenë. Roma do të jepte presidentin kështu me. Po, që ky parlament nuk e zgjedh presidentin, kryetari i kuvendit merr funksionet e presidentit datën 24 korrik dhe parlamenti i ardhshëm në datën